Drejtoria e ujit i akullimit në bashkinë e Maliqit është fokusuar në të gjithë fushën duke kryer heqjen e pritave të vendosura gjatë verës për ujitje, pastrimin e disa kanaleve kullues problematik, si dhe në zonën torfike në afërsi të Vreshtasit, e cila në një pjesë të saj është duke u djegur. Drejtoria Astrid Zholani thotë se gjithë kjo punë kryhet për të paraprirë sezonit të shirave dhe dimrit, në mënyrë që të mos krijohen përmbytje në fushën e Maliqit. Kemi përcaktuar zona problematike që kanë nevojë për ndërhyrje të domosdoshme për të përmirësuar situatën dhe për të futur në sezonin dimëror në mënyrë sa më të sigurt. Ne kemi filluar në hapjen e gjithë pritave që kishim mbyllur për efekt të sezonit të ujitjes dhe njëkohësisht kemi ndërhyrë me mjetet tona në zonën torfike për të pastruar një pjesë të kanale problematik të cilët sillin përmbytjen e sipërfaqeve goxha të rrezikuara dhe për momentin ne po punojmë në njësinë administrative të Vreshtat në zonë problematike të bllokut numër 10 ku po bëjmë forcimin e arginaturës së kolektorit me një distancë përafërsisht 1000 metër linear ku aty kemi patur probleme edhe vitet e tjera. Njëkohësisht punojmë në bashkinë qendër në një zonë problematike këtu. Po bëjmë pastrimin e kanaleve kullus, po ashtu veç problematikave për të futur me garanci të plot për sezonin dimëror, po punojmë sepse në teritorin e bashkisë tonë kemi patur dhe problematik zjarret në zonën torfike. Me një mjet kemi bërë dhe ndërhyrjet për rrethimin ose parandalimin e zgjerimit si përfaqeve që rrezikojnë të digjen. Janë 4 eskavatorë të bashkisë Maliq të cilët janë shpërndarë në të gjitha zonat e piketuara më parë, duke punuar me orar të zgjatur në mënyrë që sezoni dimrit të mos krijojë probleme përmbytjesh në fushë.